Çfarë ka ndodhur në seancë? Kam në komunikim kolegun Arsen Rusta. Arsen, përshëndetje, të përshëndes. Çfarë ka ndodhur gjatë ditës sotme? Mos gaboj, kanë qenë familjarët Klodianit që kanë qenë të pranishëm në seancë. Ngjarja tragjike e cila mori jetën në orët e mbrëmjes së 8 dhjetorit, Klodian Rashës, ka përfunduar në dyert e gjykatës. Sot është seanca para prake dhe gjyqtari Bedriqori ka hapur seancën dhe shqyrtimin gjyqësor duke kërkuar nga palët nëse kanë pretendim, të paktën ndër detajet janë se i pranishëm në sallën e gjykatës penale të kryeqytetit, aty ku seanca po zhvillohet me dyert mbyllur, është i pranishëm babai Klodian Rashës, i palët dëmtuar, po ashtu në ambientet e jashtme të gjykatës janë e familjarët e tij. Mendimin e regjistrit do të ndiqnin pamjet xhaxhaj vllai, po ashtu edhe daja e Klodian Rashës, ndërsa brenda seanca po zhvillohet me dyert mbyllura. Nevaldo Hajdaraj ishte efektivi i policisë shqiptare e repartit ku dhe ajo përfshin atë ngjarje të rënd. Fakt fillimisht e nisur si një hetim në vrasje kryer në kushtet e mbrojtjes nevojshme, por më pas prokurori Ardian Bravo zbuloi se vrasja ishte me dashje, edhe pretendimi i familjarëve deri diku u pranua nga hetime dhe u vërtetua vrasja me dashje. Vetë Nevaldo Hajdaraj e ka pranuar këtë pjesë hetimi, ai nuk ka asnjë pretendim, ndërsa avokati i tij mbrojtës, ish prokurori Adriatik Cani, kërkon ekspertizën mjeko-ligjore për të parë kushtet psikologjike që ndodhet Hajdaraj, nëse është ajo ai i aftë për të përballur me ligjin. Gjithsesi, gjykata ende s'është prerur për këtë vendim, ndërsa hetimet e prokurisë janë gjetur të drejta dhe pritet që këtë çështje të kalojë për gjykim dhe të caktohet një tjetër seancë. Më 18 mars ishte seanca e parë aty ku kërkesat depozituan në gjykatë dhe gjykata u shpresë hetimet janë të plota. Pandi. Arsen, e shohim edhe pamjet e familjarëve. Nuk e di, kanë thënë diçka përpara seancës apo nuk kanë pranuar të flasin që le të themi praninë e tyre ose çfarë kërkojnë ata vërtet që drejtësia të bëjë punën e saj apo kanë një pretendim le të themi për një lloj dënimi, pavarësisht ajo parashikohet edhe në ligj pranë lidhje me akuzën që kanë ngritur organi akuzës. Në fakt sot ata nuk kanë bërë një koment dhe u shprehen jashtë kamerave se gjithçka ja kanë lënë drejtësisë, si pal përfaqësues i viktimës është i pranishëm babai Klodian Rashës. Nga ana tjetër ata kanë kërkuar të paktën fillimisht ku ishte vrasje me në kushtet e mbrojtjes së nevojshme, kërkuan zbarjen e vërtetës dhe hetim, çka zbuloi më pas se kishin bënë me një vrasje me dashje dhe përfundoi kjo në gjykatë dhe Nevaldo Hajdaraj, ish efektivi i policisë shqiptare, rrezikon një dënim nga 15 deri 25 vite dënim. Arsen, çfarë pritet vendoset sot në këtë seancë paraprake? Dhe si duhet vijojë ky, proces gjyqësor? Pritet që gjykata të shprehet nëse do të pranojë kërkesën e mbrojtjes për të kryer hetime në formën e një memo për kushtet psikologjike të apo kushtet e aftësive për të përballur me ligjin të ish efektivit Çiponjan, ndërsa nga ana tjetër nëse do të rrëzohet kjo kërkesë, atëherë do të hapet shqyrtimi gjyqësor dhe çështja do të kalojë në një tjetër gjyqtar, duke caktuar edhe një seancë aty ku do të jenë dëshmitar, prova, pamje filmike, po gjithashtu edhe një vendim pasi vetë Nevaldo Hajdaraj me aq sa unë kam mësuar do të pranojë gjykime shkurtuar. E qartë. Arsen, të falenderoj për këtë komunikim.